Ndihmësja e kongresmenit amerikan jep fund jetës duke u djegur me benzinë, shpërthejnë akuzat për lidhje me shefin e saj. Një skandal i ri politik po trondit Kongresin Amerikan pas vrasjes tragjike të ndihmëses së një kongresmeni republikan nga Texas, që dyshohet se kishte një lidhje jashtëmartesore me shefin e saj. Regina Aviles, 35 vjeç, nëna një djali 8 vjeçar, i vuri flakën vetes në 13 shtator në oborin e shtëpisë së saj në Uvalde, duke pësuar djegje të rënda që i morën jetën një ditë më pas në spital. Sipas burimeve të shumta që folën për Daily Mail, Aviles, e cila shërbente si drejtoresh rajonale e kongresmenit Tony Gonzales, që nga viti 2021 kishte nisur një lidhje romantike me ligjvënësin 43 vjeçar i martuar e babai i 6 fëmijëve. Zyra Gonzales nuk e mohoi lidhjen, pavarësisht kërkesave të përsëritura të gazetarëve. Policia Uvalde konfirmoi se ngjarja u regjistrua nga kamerat e sigurisë të instaluara në shtëpinë e viktimës, ndërsa pamjet janë dërguar për ekspertizë në laboratorin kriminalistik të Departamentit të Sigurisë Publike të Teksasit. Megjithatë, autoritetet kanë refuzuar të publikojnë thirrje në 911 raportet policore dhe video të incidentit, duke i kërkuar prokurorit përgjithshëm të shtetit që të mbajë materiale të vulosura. Ky vendim i pazakont për hetime të tilla ka ngritur dyshime për ndikim politik dhe favorizim ndaj Gonzales, një figurë me ndikim në zonën e Uvalde. Aviles, e njohur nga miqt si Reggie, ishte e ndar nga bashkëshorti Adrian Aviles, por ata vazhdonin të kujdeseshin së bashku për djalin e tyre të vogël. Ajo ishte një figurë aktive në komunitet dhe shpesh shoqëronte Gonzales në takime publike, përfshirë vizitën e profilit të lartë të Elon Musk në kufirin Shtetet e Bashkuara të Amerikës Meksik në shtator 2023. Një burim i afërt me familjen tha se bashkëshorti i saj kishte zbuluar lidhjen me Gonzales disa muaj para vdekjes, gjë që kishte çuar në ndarjen e çiftit.